Ajo e pabesi, se pabesi ishte, a kupton? Se burri se a burrë, moshë se a moshë, të hongër bukë. E të qenë edhe me femër, nuk preket me dorë, ose vje ballë për ballë. Derisa je bokser profesionist, nuk isha ballë për ballë. Po kanë ditë se ato shoku jam sonë reagoj, se më kam qenë me thik me vete, po unë më erdhën në gjitë, ku kam kthy kryet, unë i kam pas të kryet. S'ka gjë, unë shaj prapë, unë shaj prapë, unë po poshtë në gjë, unë shoku jem, sa është për shaj shaj, s'më hakvari hiq, edhe i më i parasysh unë. Le të binë, vëlla, amra, le të degjenerojnë, sa më shumë degjenerojnë, sa më shumë kam jo po damin. Më vdek familja, për qit, pije që jam ta pi, sa për qit kjo. Nuk dorëzohem unë në burr. Nuk dorëzohem unë në talkarit. Kështu do dorëzohem unë. Unë timin e kam bo shok, unë ja kam dhënë përgjigjen qysh tjetër. Rap të mota, dale që tash. Dale që shto me ftyrë se kam të dalun. Që ose nuk është komplet i modifiku, ti të bo gunga sa për nam, unë prapë e mbylli live e dal me brek. Ju kam thonë dje. E ju kam thonë dje. Rap shtëpi kam thonë, le të dale me ftyrë. Në qoftë se ai nuk është i nxim, unë nuk hyj më në TikTok edhe i dal pa brek. Ajo doli, ka qenë i nxefëm, ka qenë i nxefëm, a kupton mi fjalë, se s'ju ka hajtë shumë. Kur aftof ai, ka fillu t'ju hajt ma fort. A unë s'di me rrajt, a kupton? I tjerë pjellra për karot si vogël, hom hom, i ke qifsha motrë, unë qi motrë karot dal me ftyrë, dal si pjell nonë, o kar, tek pull mi femën, femna më praun besë, vari kari, mëse nuk bin mu, ku isha në Shqipëni, kur isha atje në Budapest, po ju qite familje më të fortë, si i shkardheshin rëpt me ato që isha. Pse se ra në Mynqe, më, pse se ra me mra në Mynqe? Je po s'kam pa, je po s'kam pa, jo kam pas punë, jo kam qenë të po stërvitje. Një njeri që e ka ndonë menin vjen të bjet qirë rëp pjell, i le këtë punë këtë hallet për nerin e familjes. Jo kam pas stërvitje, s'kam pas stërvitje. Pa ne, ju që ka bo qefi, okej, okay, vlla, ju që u keni mërzit, ja u zoti familjen, fare një ku e keni, nuk dorëzohem tek fshin rëp, ma e ditë se nënë motra e mbylli jetën, po thuj që dy djemve, dje që s'ma kanë dhënë qatë kallash se për kokë të familjes kam qenë ti i botë i zhbiru në pluma. Në pluma kam qenë ti zhbiru. E sa i përket për dje, më normal që kam rëmë toku shu. Mu më kanë rënë shkop maskare jo plak. Në shkop bejsbolli edhe kam ra. Ato kanë qenë dy boksiera edhe pa shkop nuk hidheshin në tokë. Se unë s'jam profesionist boksi. Unë boks rrugë kam bo, boks halli. Asani, edhe unë e dhash rezultatin, por unë e dhash përgjigjen direkt në vend. Ju kontra përgjigja. Do i përgjigjem sa të kem mundësi prap. Hajtë me se piu qirë, rëp, ju rrime si gomari, si rrime si gomari. Ma ani që të ballë kare, ju se s'më rrot kare, hiq e që thoni ju. Pas mërzite mo Fabia s'më ha kare hiq. As më rrot kare në vdekt familja. Pa kanë qëllu me fat dje, se s'ma ka thonë që të kallash, një, e se s'kisha benzin me vete, dy, se ja kisha fut flakin komplet që ty nane më të Dortmund ku janë. Po ka qëllu me fat, si, a kupton. Qa ti bësh? Jo më se dorëzohem, se të dorëzohem. Mamma, di mai nada, mamma, per favore. Io piccolino, mamma, dove sei, mamma? Io ti voglio latte, mamma, per favore. Ti voglio cioccolata, mamma. O rob të mua do të më shlin, do të më shlin në burg mu shu, do të më bëjnë kamikaz në tjekshin. Mos u merri me mu or plak. Unë që del vetëm i kam marrë parasysh gjonat, o të më bini vdekt familjar. Rob të mod kam ju bë dami që aty ku s'ka merr menja. Unë jam djali i mirë, jam djali i drejtë. Po që se më bëni dam, unë kam për t'i bë pabesin më të madhe vdekshin rëp. Po ma bo di herë damin kam jo munu mi o bo 2-3 herë aty ku se o pret menje. Babë 90 vjeç kam jo shkel me kon. Me rëp shqipje me jo lon sakat. Pa ne, ka kalu që ka kalu, unë kam shajt, nuk ose s'kam shajt. Normal që kam bo gabim, unë kërkoj edhe falje. Leni tani që janë justifikime këto, nuk i pas shajt para 3 vjeç. Pse si e qive rob Kozakut, ose me Hysenit, ose tjetit, jo po di kapje, po ishe me femën, jo me qonë. Kozaku ka qenë me nusën, ka qenë edhe me një 2-3 vjeç shoqërum. Pse si re Kozakut? Ha? Apo më gjete muti tek pull, më zërri femën, prit një pjellë motrë femën. Një lavire. Ha? S'ka gjë më, pra, kupton vari kare, s'po ish punë. Do i majon pasojet, o miko. Unë tash do të detyrohem, ma kupton, me majt pasojet. Sa kështu është, a kupton me fjalë kur bje viktim, kur ju beson njerëzve. A dini, se në anë e motër faj, nuk i lenë shumë, unë ishni si fare që të po që ma Luka, rëp të shtëpisë e plum natë e ditë, derisa t'ju bëjë damin. Po ato ti më shok ja vetëm me marr policinë më robt e motrat. Mos më polici plak, se më desh me marr polici unë i fiki karrierën vdekshin rob. Unë ju fik karrierën në plak. Qa janë të shku që të llau, llau. Ah! E mu fjërë, të më qërë që i tre mu fjërë, të rujtë zoti familjen. Edhe burri sa burr nuk dërënson, apo jo çuna. Një burr që është burr, sidomos ku e ma vetëm për me kanun. Burr me namuz, a dërënson? Nuk dërënson. Unë për vete, unë nuk e maj vetëm për një burr, jo, po me dërënsu nuk dërënsoj kurrë. Unë di nënë e motrë, o të marri hak, ose ja letë mallit zot. Dërënsim kurrë nuk hak merrem me dërënsim. Po le të dërënsoj ma, se po më hakarja. Dërënsoj më të qi motrë më mbjell. Që është kuqi kjo sipër, shtu, a kanë a kanë nxjerrë adresën, a, që i televizor. Kam moj televizor, kam moj një hotel high definition. Me që ja kari, më, por kujdes thot njoni reklama televizor, po më plasi kari. Të vinë, të vinë apo dalin gjallë. Mamma, ti vuoi cioccolata mamma, per favore? Io piccolino, mamma, dove sei mamma? Tu vai gojore mamma, io la casa, per favore, ti vuoi lata mamma? Ulu ne, po nuk ulem unë në plak si do kari ati, po, me dhun ulem, që ose ti më gjuna, kupton, normal, s'majnë kam, bi, normal se gjush në shka, po shoku, shka bejsbolli, bi burri 2 metra. Pa mu prap si prap se më rrot koka karit, do thush pse, se dy veta, a kupton, profesionista boksieri, një tjetër tre, Na qave karin, na qave, na qave karin ti tira telefon, na ke rrujt karin, na ke rrujt. Na ke rrujt karin e vdekshin rob, mos i bje telefonit, oj psikopate. Unë ju i psikopat. Xhemal, qif Xhemalin n'gojë, ta fut Xhemali karin n'gojë. Po jam live, jam live, hap sytë një herë, jam live, as jam lirë telefonit. Edhe një herë, desha me ju thonë, dy profesionista, boksiera, Më marrë mu në atë lloj farfeje, a kupton, na mrapa, tu mshef nëpër pema, edhe me shkova bejsbolli, e një tjetri i tretë, robt e motat, a kupton, nuk e di o shoku jem, atë t'ju vije zor për veten e vet. Mu të kisha ardhë drejt për drejt një tek pulla, t'ju kisha tregu bërrni o shoku jem. Të kisha ardhë me jem atë, ose kisha dalë ballë për ballë, më kishte këput, më kishte hedhë toka, t'ju kisha ftu pigaj. Mama. Tre vëllezër nuk e di kush kanë qenë në motë, por dy u morën vesh që kanë qenë. Një me gunga në kokë, ai tjetri pa gunga. Po ta Kledisi, po vaj, më karin Kledis. Kledis e vari karë së burë. Mos ta tallët në i tjetë, se të dërohemi a qirë, po Kledisit e. Që a qi motrën Kledisit, o vlla. Po hyna pak për ju, a kupton, për ju njerëz të mirë, ja rujtë zoti familjen, a kupton që jeni mërzit, se e di që kam pa komente, gjona, tash mërzit një Shqipni, me thonë drejtën dhe çuna me bole t'randa, rob shpije, se qas më kanë thonë me bo, edhe me ardhe me shku m'ja uqi motrën bir pidhit, aty në kushdo që t'jetë, po puna është se unë barikaj nuk du me vu njerëz në siklet, kam desh me ik vetë mram, po s'ma kanë thonë kallashin, kam qenë t'ikër këtë motë me u bo bira bira që lokal. Po a thuj ti, fati jemi i mirë, nashta s'ma kanë thonë ata mos me ra n'burg. Klimenti është 6 orë larg ku ka ndodhur kjo ngjarje vëlla. Unë kam ik nga Klimenti, mos e veni në siklet djalin në ujë, sa i jep faktin vdek familja. Ai nuk e dini se ça njerëz shkon nga mrapa. Nuk ka pjellë motër që aty në ku isha atje në meny, ça kesh aty karin pjellë se dihet venin, me m'prek kush me dorë. Okej o vlla, okej. S'ka gja, le të vinë. Le të vinë, le të ketë dalë, o Drenica. Le të vinë, më burr, nuk ka si të kam dalë qëtu. Ju tregu adresën. Tani, muhabeti qëndron këtu. Respekte për gjithë njerëzit e mi kudo që janë, ja rujt zoti familje, i du shumë, më mungoni shumë robt e motra, se kam pas men me Mungoni shumë robt e motra, se kam pas men me hy. Mungoni shumë robt e motra, se kam pas men me hy, se s'kam qenë. Jo se për një gjë, jo se jam shnosh e mirë shyqyr zotit, po s'kam qenë terezi, vetëm kam hy për ju njerëz të mirë që ju du fort, a kupton, më mungoni fort, më vdekt familja. Nuk e keni idenë, a kupton se sa shumë ju du. I harroj gjitha gjanat e tjera që kam kalu në jetë, menjen e maj kjo jo. I harroj këtë vujtjet e mia, problemet e mia, vetëm ju s'mi nga menja. Po ju negativat ju qifsha lerën e familjes, ju shkërdhefsha motrën. Jo, jo. Pa filmat më kapi se ka stile dola jo, se më kapi kollaj. Ta ka bo zoti res, po. Ma ka bo zoti res, qa me bo tash? Po zoti res, er taksisti. Mos ka me burë gjojnë qifsha motrën, se dhe me pa qenë re, mërë burë re, bo pjell, pjell, diku i thojnë pjell, prep si prep, a kupton, nuk ka në i gjë mu hapit, se të vinë dy buksiera, a kupton, se e maj vetëm për buksiera të fuqishëm, e një tjetër i tretë, dhe me shko pa bejsbolli, qa ka e ki me bo, qa ka e ki me bo, Thuj ti mu qa ki me bo, 2 metra me qenë, me qenë profesionist boksi edhe unë, të këpusin të hedhin tokë, o vlla. Tani mos e thot dikat me fatkeqësinë teme, a kupton? Mos më veni mu më sedër, se unë vdek familja, shkojmë kallash o plak, unë ju qip idhën e motrës, kushdo që t'jetë, a kupton, unë s'takoj trunin, po s'takoj njeriu trunin, bën terror. A kupton, su e kanë bërë shumë shqiptarë që kanë shku i kanë qirë mes ditës, mes qytetit e ku di unë, e kanë bërë terrorin. Su e kanë bërë dikush tjetër, e bëj edhe unë. Se njëri ai njëri unë, nuk ka le kush profesion i lem, a kupton, vrasës. Çdo kush është bë me kalimin e kohës. Pa ne mos veni mu siklet, se jo më larg emron, po çunat nuk kanë desh me më pa keq, s'më kanë dhënë, s'ma kanë dhënë kallashin në shtëpi për me shku me bë damin. Ju thuni qa duni, a kupton dash goja llap e shpina dap, normal o vlla, kupton se të rrajnë mileti, normal. Unë e kam thonë të rrajnë, po puna është a përgjigjem unë. Unë ju kam thonë edhe dje, dale thash, në live, ai ta nxjerrë fytyrën, qofse ai nuk ka dëmtim fytyrë, unë nuk hyj më në TikTok dhe dal pa brek. Shyqyr zoti doli se e vuna në siklet, unë e vuna në sedë se jam pjellë në onë unë, doli sa ishte në moment, a kuptoni nxefëm ai, si ishin aq shumë ato që ishin ato brengat e gjonat ku diun nximet, doli i qiti, njerëzit i kapin të gjona se nuk i lejnë me shpëtu, edhe i dolën shenjat. Tani, po ta shikosh tani, tani do jetë më i modifikuar, ja kupton? Se do jenë rrit ata, do jenë më fort. Pa myti më burra, thoni myti ju. Më ka myt në në motor. Më ka myt me zjem të esër për të motor, ta kupton? A vetëm dhimbje kam. A thoni më ka myt? Ashtu e lema vlla. Për ju që jeni negativa, që më keni inat. Kurse për ju pozitiva që më doni mu edhe dini se kush është Xhemali ose Fajri, si doni qunja ju, robt e motë dhe me pa myt për i men kur nuk ju bëhet qefi, a kupton? Mos e rruj kajnë se e din se unë nuk nuk i mposhtim njeriu, a kupton? Nuk e uli unë, nuk uli kryet. Sa të kem shpyr që aty, a kupton e le që aty shpyr të ndejnë pikë funit. Edhe mos vjen shalla, mos rrin të vu shalla, a kupton? Keshe, shife ti me shallun, e kur heki shallin s'kam gjan, se ki, ki gjona. Se s'muni rre popullin shqiptar, se nuk jam budallë krejt. Po hyna për ju, a kupton me i fjalë, se më keni shkruajt shumë na për komente, na për na për privat, na për sene, jo po hyn live, hyn live, hyn live. S'kam hy dot, a kupton se s'kam qenë Terezi në motor. Mama, io ti vuoi Coca-Cola, mama. Io piccolino, dove sei mamma? Mamma, ti vuoi latta? Labda, po shkuni më qa donja, këtë se më tek familja s'ma karë hiq. Rëp të mos s'ma karë, pse do thush? Vetëm për i gjë nuk mërzitem, më ka bo pa besi me femën, se unë po të kisha desh që tu ku jam, pjedh motra shoku jem, me orë që s'ka pas. Një, e dyta, më kanë orë vetë i treti, profesionista, dy boksiera, edhe me shkopa gome, me shkopa kështu bejsbolli, o e plakun, për ne nuk mërzitem, shyqyr zotit mirë jam. Ju ke gjë me i fjalë do të ma mirë kuptoni mu, edhe ju që më keni inati, mas rini të thanë, je dajaku, je sa dajaku, se mus ma karin vdek familja. Tani nuk kam qa me bo në shoku, se unë nuk nuk mundem me shku me i shpërthy, a kupton komplet venin që ty komplet pallatin, mi i qi motrën pjellë, a kupton mi vu dinamitin, se janë familjar tjerë, sene, e rrezikohet, a kupton të mbyll jetën burg. Unë po, kam desh më me shku në kallash mi fut një brëshëri në kallash për të motra pluma që aty, më pjellë motrës, do rrezikosh 10 vjet burg, më pjellë të rëve. Pas ma kanë thonë çunat kallashin. Për kokë familjes, tash, tash besoni, tash mos besoni. Edhe për pjesën tjetër, u thash se unë i kam ra atit, e keni nxim. Ajo doli nxim? Ka e shoku. Si që t'ju tham gjë tjetër. Ju thuni i ke bën kamikaz, a kupton? Unë e di se ju vetëm deli me pa në burg ju, ju negativat. Kurse pozitivat më thonë vlla lënë, mos e vrit mendjen se je fiks me tatën. Se funi funi s'kan treguar një 13 më se dy veta, tre veta, dy boksiera me gjuj ty normal se tash s'ke ç'a me bë. Unë jam Xhemali, unë. Ju rrit Zoti gjithë pozitiva, jo prift Zoti marr. Ju rrit i madhi Zot, ju du fort për të motrat. Nuk kam ç'a me bë tani unë i shkret. Si mbin do të aksirate mojtja qirët, nuk shi më pill të bom të shi. Ma boni pilli më ja shifsha motër. Ta kisha dit nuk isha qi pill tan jetën. Ma mirë me ma mirë me Të marrë keq me rëp të më mërzita për ata më shumë. Ha më qifsha motre më i kur. Që më bënë dje më i pjellë motre. Po je konë të më kamikaz më qifsha motre më pjellë. Me shku m'ja uqi motrat. A... O jam live o vlla, mos i bjeni, mos i bjeni telefonit. Jam live. Mos i bjeni më vlla telefonit, qa keni? Qa keni orti? E, ika ju rriti madhi zot, ju du fort. Veç më hyna për ju pozitiva, që që ka pak si ftof ndjekshin rëp. Mu tha bitha. Ta kanë qi motrën ty, ta qifsha nerën e familjes. O, o, fans rëp qim, o të qifsha motrën. O të shkërdhefsha rëp në pjellë, o të qifsha nerën e familjes. Pjellë sami, ju rritë zot, ju përshëndes gjithë njerëzit mirë, ju du fort. Rëp të motat nuk ju harroj gjithë jetën, e ku të ma morë zoti shpirtin, kush e di ku do më qoje, në qa botë do më qoje, prap s'në mikni nga zemra, ju du fort, qeni njerëz të mirë, e qeni i mërzit që më ka noll. Ju negativat e dini vetë, a kupton, negativat nuk kanë vend këtë botë.